Që s'do të jem në këtë post, është këtë e sigur. Askush nuk është i përjetës në një post. Me humor apo sinceritet, Ministri i Punëve të Brëndshme Sander Leshaj pranoj se nuk do të jetë më në këtë detyrë. Duke ju shmangur pyetjeve të gazetarve, Leshaj tha se askush nuk është i përjetëshëm, duke mos e përjashtuar skenarin e largimit të tij nga detyra para përfundimit të mandatit. Socialistët vijojnë të qëndrojnë në heshtje për ndryshimet e shumë përfolura nga ana e shefit të qeverisë. Si për të rikonfirmuar punët e bëra në ndrejtimin e tij para se të largohet, Leshaj tha se fal punës së policisë, në Vlorë nuk ekzistojnë më problematika që lidhen me krimin apo kultivimin e kanabisit. Kanabisi ka marrë goditje shumë të mëdha në gjithë vendin. Vlora nuk kryeson më në listën e problemeve, ka marrë goditje të mëdha kanabisi si këtu dhe në gjithë Shqipërinë. Dhe këtë e shohim ndër të tjera edhe në sasinë e drogës që kapen në brigjet përballë, e cila ka shkuar pothuajse drejt vlerave, drejt zerrimit këtë vit, që është një tregues i qartë sintetik që historia e kanabisit e ka marrë goditjen e pakthyeshme. Ndërsa përgatitjet për zgjedhjet e ardhshme kanë filluar, Asambleja Kombëtare e Partisë Socialiste është shtyrë pa afat, nga ku pritet që krye socialisti të marrë vendime për ndryshime në qeveri.